Kush ka lindur në muajin mars duhet të di mirë këto cilësi. Muaji i lindjes mund të përcaktoj karakteristikat e një personi dhe sjelljen e tij. Në këtë video unë do ju tregoj se çfarë i dallon njerëzit e lindur në mars nga të tjerët. Janë të sinqertë. Të lindurit në mars janë kurajoz, ndershmëria është shumë e rëndësishme për ta. Preferojnë të vërtetën e hidhur më mirë se sa një gënjeshtër e ëmbël. Janë të ndershëm, dallohen për ndershmërinë e tyre, ndjekin gjithmonë rregullat e tyre dhe nuk kopjojnë kurrë atë që bëjnë të tjerët. Kjo i bën ata shumë të veçantë, janë të sigurt tek vetja, ndërkohë mësojnë nga gabimet dhe eksperiencat e tyre. Janë misterioz, atyre nuk u pëlqen të flasin hapur për ndjenjat e tyre. Janë të ndershëm, por jo aq të guximshëm. Ja përse ndonjëherë është e vështirë të kuptosh apo të dish se çfarë mendojnë. Kanë sukses, të lindurit në muajin mars kanë një imagjinatë të zhvilluar, kanë shumë ide dhe opinione eksituese, kanë sukses në çdo fush, edhe pse kjo aftësi nuk shihet nga lindja. Janë unik, originalitet dhe kreativitet që e kanë që nga lindja. Janë shumë të pavarur, njerëzit nuk mërziten kur me ta, të gjithve u pëlqen të urim pranë dhe madje edhe të jenë si ata. Janë besnik, janë shumë besnik, të përkushtuar dhe të devotshëm, ja përse shpesh konsiderohen si partner ideal në një marrëdhënie. Janë bujar, njerëzit e lindur të muaj nuk dinë se çfarë është egoizmi, besojnë se veprimet e njerëzve mund të ndryshojnë botën. Janë të fort emocionalisht, janë në gjendje të kontrollojnë ndjenjat e tyre pavarësisht situatës. Njerëzit e lindur në mars janë gjithashtu shumë romantik. Atyre nuk u pëlqen të nxitohen, kjo i ndihmon të vlerësojnë se çfarë po ndodh në të tashmen, analizojnë gjithçka para se të reagojnë apo të marrin vendime.